Scott băi, tu a sezona, a zvera, me kanë ma shtrajt për kundrazi. Në posë rase se, për shambull, vitin e kalum të ke morë një produkte na 100 euro, si vjetë e ki 110. Kjo së kur beza e naftës. Dhe mrena ditës, po nafta është një produkt që digjet. Ari nuk digjet, ari jetë. Zisi mirë në dosene që në përdiqme, janë dosene që e banë qytet, e banë kafeqe, e banë fakultet, e banë në punë. Mere një produkt që e banë. E bon një muja, 5 muja, një vjeta, 2 vjet, edhe shkon e ndërën e merë tjetëri. E mos merë një produkt, një stojli që se bon. Qmimi arit ka fillu më ngrit që të kohë në fundit, që të 6 muja është në fundit. 6 muja, 8 muja, që të pej që ka fillu që të luft në atë vjesën e linjës atje. Që është edhe shkohu që është ngrit qmimi arit. Dërin sot për qenë është rritë për shambull vitin e kalumë, qmimi arit në grase me si vjetë? Për i vitit kalumë, për afërsisht në vinë ato statistika se kjo po lunë qmim dhe lunë mërëna ditës. Mërëna ditën një qmim tjetër, mërëmje mundët me posë ngritje. Po që të periudën e fundit, ka ngritit dikon deri 15%. Ma shumë se sa vitin e kalumë? A ka ndiku tek njerëzit kjo? Ka ndiku. Të fuqia vlerë se edhe vitin e kalum ka qenë e lodhme, edhe si vjetë është e lodhme. Në të marët për budgetit krejt. Po për ju me si biznese? Po edhe neve nga ka dëmtu kishme. Se neve nuk nga konvenën, më pasë ngritje qmimit, që ngritja qmimit bjen blerja të në. Konsumatori ljubë qmim. Shumë njerës ka që nuk e din arsyen pëse pohët ngritja e qmimit tarë. Ma në tje kemi pas shumë komente që thonë që ata është sezona e dosmave, edhe për këtë arsye, mendojnë që ju vetë e bënë rritjen e qmimeve. Qa kështë e thonë disaj për këtë saj qështë? Baja është gabim njerëzit jenë qashtë të informuën për shambull. Po pak me dashtë si cilisht qytetarë. Në gjepë vetin e ka bërëzën e qmimit tarë, sukur devizave. Në hinë internetë dhe ishe është një sanë që nuk varët pej neve hisë e ishë, po asë prej Kosovës, asë prej shteteve balkanike. Jënë politikat e mdoja, shtetet e mdoja që i lujnë këto politikat ekonomike, dhe e dinë që ishe në atë kësene. Të zonë që nësë kemë qasje në atë punë qmimeve ishë. Ska të bëjë këtu asë sezona, asë vera, me konë ma shtrajtë për kundrazi, kur është qarkullimi ma i madhë, logaria është ma e mirë për një me dhonë ma lirë që me posë silje të punës. E nuk ka të bëjë kjo vera me dimën në qmimtarit të pak të niqë. A ka posë raste kur keni posë ankesa për i blerësve me të njëjtën arsjetem që të është drejdu të personalisht? Ka posë raste që për shambull vitin e kalumë të ke morë një produkte na 100 euro, si vjetë e ki 110, 115, dhe të familjari ju e thot, për njëti produkt e kombarë, njëti ngrame kombarë, vitin e kalumë, që ka shumë, e na përbim pak kesh, që sëmë pja spjekon të klientit, që ka ngritje qmime. Se na si trektar, si përponus të kësoj fushë, na nuk përfitojmë nari, na përfitojmë vetëm punë dorës, që mi bjerë mu 10 gram, që të indërën, veç dalimin e punës dorës të e pagu. Tja peti merë 10 gram. 10 gram i jem, 10 gram i merë, po e merë dalimin. E ke lonë zingjirë, merë halale, a më tha, e ke lonë arin e dëmë të umë, në ato e shkrimi, përpunim, qatë përpunim e me. Dhe të nda s'kem përfitim në ngritje edhe në ramje të shmimi. Na, përfitimi jo në është më punë me dorës. Po kam që e pak më ndërlim tek moda si vjetë. Vitin e kalim për shumë u kanë në trend dhe qka tjetër me vlejt, qoftë për nuse, këtë vetë, qka është të shku ma shumë? Kohën e fundit, për tëmë kohën e fundit, që të dhe 15 vitet e fundit, kanë tru trendi stolive të arin. Zisi mirë në dosene që janë përdiqme, janë dosene që e banë qytet, e banë kafeqe, e banë fakultet, e banë punë, dhe në është sajnë i përdiqme. Koha e para luftës dhe periuda e menjere mas luftës kanë qenë një kulturë tjetër, një tradit tjetër, kanë morë të zënë sene matrona, kanë morë sene që bëmë të për ahengje, për festa, zingjira pak matrash, komplete, qafore,
ato kanë ra, ato si merë më kërkosh shumë rrallë janë, asë i përkesa. Se është marim diska që e ka për diqëmëri, e merë një zingjirë t'hullë, e merë një varse, një shkërojnë, një plakë, merë një parë vasë që si e keqë i ba të në kohën, para u konë që të tëra ditë për para u marë një parë vasë për darës ma për ahenjë, një parë vasë u konë matë për deshme, që aforja u marë për ahenjë, që është inë shkonë në restoranë, shkonë në për ahenjë, në për darës ma kem në për Facebooka që po qesin. Këtyri femna që qka janë të ubajt edhe ishe trendin. A në që është bejt disim janës të femrave në këtë rasë saj përket stolive që i përdorim? Unë e mendoj, unë po flasë mendimi jam personal është. Kjo është një anti-reklam, dhe të kisha me thonë. Unë mendoj që jo mirë. Merë një produkt që e bon një muja, 5 muja, 1 vjeta, 2 vjetë, edhe shkone në rënë e merë tjetë. E mos merë një produkt, një stoli që se bon. E bon në anë a vitin 2 herë, 3 herë. Edhe një pytje të fundit e kom. Qëka dalën ari këtën e hershët që po që është pak maj kuqërëm se sa këtë tashë dhe a është ma shtrajtaj se sa këtë që e përdojnë tashë? Jo, nuk është ma shtrajt. Asa jasë, kërgjaj nuk dalën kur gjo. Po umet për i gjeranotaj djetra, ka marrë ba bjushe, ka marrë gjushe. Pse po flasë ashtu, në atë periudën, përvore se na përdojnë. Po në lejëm vetë 14 vjetë, 14 decenje, që profesion isha shumë prillë mu ka bu 14 vite që jëmë të ati pagus. E të rashikoj për i babës të endit, po të nda për me për viteve 70, 69, 70. Për para u marë, se s'ke gudzu me reklamutje që i e përpunus, i e prodhus. Dhe javëm i kjo. E që të është kemë, fatë barësisht, kemë shtetit tonë, i kemi institucionet tona, kemë prodhus, përpunus, me tole vishmushe, mjaftë në Kosovë, edhe përpunuat këtu. Po, fillim, ke pas vështirë, me bindë të klientin që këj produkt prodhohet në Kosovë. Pa më pasu isha prodhohet, a prodhohet të enveri, a prodhohet të një enver tjetër, atë një të kusht tjetër. Dhe, fatkesisht, na ma shumë i kemë besu, tjetërit se vendorit. Dhe kjo është fem barabarësiku me produkte vendorit. Po në cilësin kvalitetin i mirë, ti produktin vendore shetë. Fatë barësisht, në si shoqase në një të në ku, në përfaqe edhe shoqate në arzjetare në nivellë Kosovës, na kemë arritë me bu 2 laboratorit për përcaktimin dhe kvalitetin pasërtis të arit. Do të ti s'ki nevoj mi besu asë një arzjetare. Pa më parasysha e ki familjara, e ki njështëra, e njefa, se njefa ti, e ke mbli produktin e me dhe e qënë është agencioni për verifikimin e pasërti starit edhe qënë që të produkt tja bënë analizën, 10 minuta, zgjata jo, maj farë procesi, edhe ti... Qësa është funksion të laborator? Kjoj laborator është pej 2006, të më thonë që 18 vjetë. Por këndra zi kemë 2 laboratora në Kosovë, një e kemë Prizren, një në Prishtinë. Ka interes që këshu, ka interes. Për fund, qëka ju pëshetonë në gjithë atyre që mendojnë që Ari është një të veç për shkak se është sezona e nësë? Po s'di qëka me thonë, ata pak me dashtë mund me marrë veshë se tjeli mundet me kuptu, që nuk varët pej neve. Kjo është të kur beza e naftës, dhe mrena ditës, po nafta është një produkt që i digjet. Ari nuk digjet, Ari jetë. Ari e merë, këto mund është me djek, me shkri, pa pe tjetari, veç puna i prishën. Dhe se cili qytetarë, dhe të është mëse i bindu, që nuk asë një argentarë, asë një argentarë, e marë një përgjësi për të gjithë që, në sezonë, pretë sezonë e punës, nuk lëvizë qmimi, se në qmimi në kimë berë që ishtë ashtë internetin, edhe e shesë asë qmimi arit, dhe në është e kuptushme kjo. Zdo të që pi javës të kalume ka aramje. Të më dhëmë pi javës të kalume e ki dikon 3-4% që ka aramje. Po zdo të që së fypa. A dinë po dhe pra kështë ako me mos një njësë? Jo, nasu një dimë ato. A i së një banka qendrore e Kosovës e asë e le më na, si qytetarë, si duke gjia, po si mjeshtë në që i dushë. E nërë kërë në dirë në qëmë në kërë në gjithë? E nërë kërë në dirë